Zyrtar komunal përfaqësues të institucioneve e shoqërisë civile janë bërë pjesë e një punëtorie për hartimin agjendës sociale e organizuar nga USAID për të identifikuar mundësitë e mira të komunikimit me qytetarët e Ferizajt. Nën kryetari i komunës Lulzim Aliu ka thënë se ka herë është menduar se si të bëhet një zgjidhje e mirë për relacionin mes qeverisë lokale e grupeve të interesit. Nga kjo punëtori u veçuan dy projekte që do të realizohen në financim prej USAID e komunës. Ka disa vite që ne si komun, si qeverisje lokale, jemi të shqyrtu mundësit më të mira, rrugët më të mira të komunikimit me publikun. Në fakt, në gjitha vitet e përparshme, kemi pas problemet e asaj që çka duhet futur në buxhet një komun, karshi kërkesave dhe interesave të qytetarëve. Dhe gjatë këti rrugëtimi, kemi pas raporte me USAID-in, dhe USAID e ka një program të veçantë pikërisht në këtë fushë. Dhe ne kemi bo një marveshje, kemi bo një ujdim me ta që ata më na asistu në këtë pik, në këtë ide, cila është forma ma e mirë, forma ma demokratike, forma cila e kryon një harmoni mes komunitetet dhe qeverisjes, dhe e kanë organizu bashkë me ne një punëtori për me kristalizu, për me dhe në formën kësoj ideje. Ideja është shumë e mirë, sepse propozimet që vim prej komunitetit, prej qytetarve, prej grupeve të ndryshme të interesit, kulturës, sportit, rinis, ose të fushave tjera investimet kapitalës e në gjajshëm, shëshitet, sitet në komunitet, edhe votohet për tyne, propozohet për tyne. Edhe komuna e vendos pastaj në mesin e 2-3 prioriteteve cilin projekt me që përpara për mes bugjetimit. Ishte një praktike mirë, praktike e letë që shumë atë për e letën punën e qeverisjes, punën e komunës, por një herit edhe i knaq interesat me pajtushmëri të qytetarve. Na e kemi bon gjatë këti kësoj punëtorie që kemi pas, i kemi morë dhe disa shemboj dhe kemi vendus për dy projekte që mi që për para me dëmo mendimin edhe në aspektin e bugjetit edhe prej USAID-it. Një piesë e mjetëve kam dhonë prej komunës dhe pjesa ma modhe kam dhonë prej USAID-it. I kemi morë dy, për shumë dhe kemi propozu, kina posë shumë ide edhe kemi vendus që me morë një shembol të një kabineti ose dhe tabelave digitale në dy shkolla profesionale të mesmet, mjekësisë dhe gjimnazin shkencur, që edhe mu furnizu, mi bletë disa tabela digitale, edhe një kabinet ose dy kabinet varësisht prej aso që shdollin me vlera të shkolla e mesme e mjekësis. Dhe projekti tjetër, i grupi tjetër, që kemi qenë dy grupe, është me ndimu shëqatën hendikos për me mjetët didaktike për fëmit me nevojat veçanta gjatë trajtimit kur hendikosi ofron shërbime atyre, dhe më onë, ose lojna, ose mjetët mësimore, ose në gjashme. Dhe më onë janë dy projektet vogla që kam u financu edhe për USAID-it dhe për komunës, që na me marë një model, një form të organizime që po shpresojmë që duhet me e praktiku prej këti viti e në vitet në vijem. Për shkak të hartimit të bugjetit, këto dy projekte do të realizohen pas hartimit të bugjetit tjetër të vitit pasues. Gjatë punëtorisë kemi dhe fazat, kohën e realizimit, po nëse ne nuk mund ndojmë mjetët për si vjetë, këto do të realizohen prej shtatorit, do të mund bugjetit i rikur kër të hartohet. Se komuna e dini që me një shtator e përfundon hartimin e bugjetit. Nuk mund të flasëm për projekte të reja, në qovë se nuk e kemi paraprodhuar në bugjet vitin e kalum. Edhe realizimi kësa ide është prej shtatorit vitit të arshme dhe tutje, të bon vitit të arshme. 2004, 2005, në gjajshme. Por nëre, kam insistu, edhe kam qenë i gëzushëm që ka kalu si të mos modeli projekti i kabineteve edhe i tabelave digitale, sepse ka me qenë një nëzitje për me posë kërkesa dhe shkolla tjera në vitet e arshme, sepse digitalizimi i shkollave, i kabineteve, funksionalizimi i laboratorive, për shumë në shkollë të mjekësisë ose i punëtorive në shkolla tjera profesionale, teknike, është nevoje domosdoshme. Edhe kjo do tjetë një nëzitje që për neve, si qeverisje lokale, me vnu gishtin, fokusin të shkollat profesionale, që unë kujtoj që është një prej prioriteteve që du me posna vazhdushëm, sepse shkollat profesionale prodhojnë punëtor për trek, prodhojnë nëzonsa për trek, që
ndoshta është prioriteti kryesor që na duhet me pas tash, në këtë ku krize, kur shumica të rive janë të doshtë me dalë jashtë edhe mësme qëndru këtu, pikërish për shkak mungesës soj kompetences, dijes, orientimit në punë që nuk e kanë morë nga shkodat e mesme.